Mirë, do të ndalemi pak tek historia e sa të pash Toptani. Ka patur gjithmonë diskutime, ko më përpare, nëse ka qenë një tradhtar apo një hero, do të mundohemi që ta shohim mes atyre të cilët janë pro dhe kundër kësaj figure. Historia sot ndoshta tregon ndryshe, se ai ka dhënë kontributin e tij edhe në ndarjen territoriale të Shqipërisë. Megjithatë, do kemi mundësinë që të ndalemi pikërisht te kjo figure dhe ta diskutojmë pak më gjerë. Ndoshta për të na dhënë disa argumenta më shumë, ata të cilët e kanë studiuar më nga afër, dikush që mund të ketë bërë patjetër edhe dokumentarin. Kështu që do ta nisim me të ftuarit, po i prezantoj Ferdinand Dervishi, gazetar, autor gjithashtu një dokumentari për figurën e Esat Pashtoptanit. Përshëndetje, mirë se vini. Arben Tafaj nga Shoqata Tirana, përshëndetje, mirë se vini. Eros Hoxha, koleksionist dhe studiues, mirë se vjen. Auron Tare, ndërkohë kemi në lidhje Skype. Auron, përshëndetje, mirë se vjen. Përshëndetje. Xhafer Sadika, studiues historian dhe i një kontributin gjithashtu kësaj figure. Përshëndetje, mirë se vini. Përshëndetje. Unë do doja që ta nisja pak me Ferdinandin. Nuk e di sa e vështirë ka qenë për edhe realizimin e një dokumentari, në analizën historike të kësaj figure. Megjithatë, përpara se të bëjmë edhe bisedën, shohim pak bashkë materialin që kemi përgatitur dhe rikthehemi. Në më shumë se 70 vite histori, Esat Pashtoptani është njohur si tradhtar. Megjithatë, vitet e fundit, ai është bërë një nga figurat më të debatueshme të historisë shqiptare, pasi disa publicistë, shkrimtarë dhe historian mendojnë se Esat Pashtoptani nuk është ajo figura negative për cilën historia ka folur prej më shumë se gjysmë shekulli. Esat Pashtoptani njihet si një figurë kontradiktore dhe polemiste. Ai vinte nga një nga familjet më të forta feudale të Tiranës dhe u shkollua në Akademinë Ushtarake në Stamboll. Esat Pashtoptani del në panë në qeverinë e parë të shtetit shqiptar të Ismail Qemalit si ministër i luftës. Gjatë gjithë jetës së tij ai është sulmuar për mosnjësimin me çështjen kombëtare. Esat Pashtoptani u vra në Paris në 13 qershor 1920 nga Avni Rustemi, pikrisht në ditën që pashai mbushi 57 vjeç. Studenti nga Libohova i qëlloi për vdekje teksa po dilte nga Hotel Continental në Paris, duke kryer kështu vrasjen më të bujshme të kohës, por edhe një nga më të bujshmet në historinë e Shqipërisë. Edhe pse u shpall fajtor për vrasje, Avni Rustemi u la i lirë në fund të gjykimit. Avokati mbrojtës në sallë u shpreh. A ishte ky një krim politik? Jo, ishte një krim pasioni, sepse nuk ka gjë më të shenjtë se sa dashuria për atë dheun. Por kush është në të vërtetë Esat Pashtoptani? Dhe a duhet të korrigjohet historia? A duhet të korrigjohet historia apo jo? E nisim bashkë. Duhet të shkruhet historia. Të rishkruhet. Të shkruhet. Të shkruhet. A pse nuk është shkruar fare? Të shkruhet. Historia, sepse ne historinë më së shumti edhe sot e kësaj dite e kemi ashtu siç na e la Enver Hoxha. Që të gjithë jemi dakord, gjitha palët jemi dakord që nuk është ajo historia. Qartë. Historinë Enver Hoxha e bëri fituesi me atë teorinë që fituesi ka drejtë shkruaj historinë apo diçka e tillë. Dhe dim shumë mirë dhe të gjithë jemi dakord që e ka falsifikuar nga fillimi në fund. Ka nxjerr merita për të marrë më së shumti për vetë ai dhe krerët e sistemit komunist asaj kohe etj etj. Më kujtohet dhe më bën e dokumentuar një bisedë e tij me Shnikavo. Do të ndërtohet monumenti i Drashovicës me Shnikapon, njeriu në timë të besuar. Të ndërtohet monumenti i Drashovicës, nëse nuk gaboja, sepse një monument në Vlorë që kishte dy histori, edhe një histori të kohës së luftës, së dytë botërore dhe një histori të luftës me italianët, mos gaboj, në 1920. Dhe i thotë, të bëhet dokumenti dhe të dalë dhe figura ime. Kjo është e shkruar. Pra, që këtu fillon problemet e Enver Hoxhës dhe të gjithë ne jemi dakord që ai e ka bërë. Por ai bëri atë histori. Ne tani duhet të bëjmë historinë e vërtetë. Pra historia duhet të shkruhet. Të shkruhet. Tani, flasim për Esatin, ju përmendët Esatin. Esat Toptani mund të merret si modeli, modeli nga ne duhet nxjerrim disa mësime se si duhet të shkruajmë historinë. Ose mos e lodhemi fare. Shkojmë si e shkruan historinë francezi, si e shkruan historinë amerikani, si e shkruan tjetri. Nuk shkruajnë ky është i mirë, ky është i keq. Nuk shkruajnë ky është mik, ky është armik. Nuk shkruajnë ky është hero dhe ky është tradhtar. Por shkruajnë historia është kjo.
pa u ndikuar fare dhe thonë, ky është personazh historik, dhe thonë, kjo është ngjarje historike. Pa shkuar pastaj se ky tradhtoi, ky stradhtoi, ky i mirë, ky i keq, etj. Pra shkruhet ftoht, po thua. Pra shkruhet ftoht si ka ndodhur histori. Shkruhet historia. Mund të shkruhet sot ftoht. Jo, mund të shkruhet sot ftoht për të. Shiko, ne do shkruajm për Esat Toptanin kur ti dim shkencërisht të gjitha gjërat për Esat Toptanin. Sepse mua më delti Esat Toptani. Fat për fatin e tij të keq. Në dy kohë, edhe në kohën e Zogut, që i themi në kohë e parë, edhe në të dytën mori 2 minuta të mëdha, u godit në të dyja rastet. Pra edhe në kohën e Enverit. Edhe tani vazhdon. Kemi Amni Rustenin, është e kundërta. Në kohën e Zogut u mbur se u pagua për të vrarë Esatin, edhe u bë hero e tjera e tjera, me një vrasë me pagesë del, që u bë hero, dhe pastaj Enveri e kapi dhe i futi dhe një plus të madhe, dhe kemi sot e kësaj ditë hero. Dhe sot e kësaj ditë të shosh përmendet pra pozitivisht, nuk kupton, një njerëz që po ta marrësh gabuar dhe unë base, që them vrasës me pagesë, sepse nuk është kjo, ajo që duhet të themi. Duhet të themi që ndodhi kjo gjë. Po ishte një vrasje politike, kjo nuk mohohet, besoj vrasja e parë politike në historinë e Shqipërisë apo jo? Jo, e parë. Okej. Pse Erosi thot nuk është e parë, megjithatë ti e quan vrasje politike? E pastër politike. E pastër. E pastër politike. Të paktën me ato çfarë un kam parë nga dokumentat, Esati ka qenë njëri që e ka dominuar politikën në shqiptare në ato vite. Ka pas kundështar e tij, është sulmuar që nga fillimi ti që në 12-ën kur ai hyri dhe me qeverinë e Ismail Qemalit, ka qenë një nga figurat që emri i tij është përdorur si sinonimi të keqes, sinonimi i tradhtarit, edhe sot e kësaj dite përdoret. Domethënë edhe nga njerëz që nuk mund ta përdorin atë. Po pra, po çështja është sa qëndron ky sinonimi i tradhtarit. Nuk, shiko, faktet historike janë, dokumentat janë. Ato çfarë na sjellin historianët ose studiusit, ato e përcaktojnë pasaj, ka qënë... Qartë, po cilat janë? Do më thënë, përpiqemi që dhe ne ta themi thjesht edhe publiku ta kuptojnë dhe të bëjnë darjet të tjetë. Që me mbrojtjen e Shkodrës, është cilësuar sigur e shiti, po në fakt, a je mbrojtje Shkodrë. A një që shiti Shkodrë. Sot prej ati e kemi Shkodrë. Faktet e tregojnë shumë qartë. Dhe që ta mbështes djalin, nga viti 1912 deri 1920, ndërsa u vra, Esati ka qenë personazh pozitiv, ka qenë hero pozitiv. Po të shikoni gazetat, po të shikoni gjithçka tjetër, Esati është pozitiv. Quhet mbrojtësi i Shkodrës. Esati u bë shumë i keq me njëherë pas u vra, sepse gjithë propaganda asaj kohe, themi zogu, po zogu në vetvete, po të shikosh regjimin e Zogut, ishte një regjim piramidal, kishte ai koka gjithçka, edhe mund të quhet regjim diktatorial. Çfarë thoshte ai dhe çfarë mendonte ai bësh? Edhe pse ai Javniu erdhi mbrapa dhe i përgatiti vrasjen, atentatin në parlament me Beqir Valteri. E stërviti ai për ta vrarë. Edhe pse ju i ra kokës kjo histori që dërgoi për të vrarë një kundërshtar të vetëm politik, jo vetëm të tij në atë periudhë, dhe i ra kokës pastaj me këtë njerëz që frynë u bajë i fuqishëm sa erdhi i ra dhe Zogut. Kjo është ajo historia që u thash, duhet shkruar në mënyrë shkencore. Duhet parë me shumë kujdes. Dhe të mos flitet dhe të mos flitet që ky është i mirë dhe ky është i keq. Kjo është historia. Kjo është vërtetë. Kjo është historia. Kjo provohet. Atëherë, është pak a shumë dalemi. Shikoj sa thjesht është. Është pak a shumë si një ngjarje që ne tani i ndjekim shumë e kronikës zezë. Ndodhi një vrasje atje. Dhe do parë me kujdes. Kush e njeh këtë ngjarje? E para e njeh kamera, ajo nuk të gabon. Po flasim në situatën aktuale. E dyta, e njohin ata që janë kundërshtar. Ata duhet parë me shumë kujdes sepse ata dinë historinë, familjarët e tyre. E me radhë policia fillon dhe ndërton nga gjithçka që mbledh aty. Kjo është ngjarja. Dhe zbardhet dhe del një version përfundimtar ngjarjes. Kjo është ajo që duhet bërë në kohë për gjithë secilin. Por nuk është kjo qëllim vetvete që të gjejmë nëse ky ka qenë burr i mirë apo ky bën. Jo, të tregojmë historinë, po për ta kuptuar pak. Pjesë historisë është dhënë në rrugë. Për ta kuptuar patjetër, pra patjetër. 40 ca vite histori, s'ka çfarë. Patjetër. Ta faj. Pse është një figurë e rëndësishme Esat Pasha Toptani? Po, tash Esat Pasha Toptani është një figurë e rëndësishme sepse praktikisht për sa kohë që ka prodhuar histori, pra për sa kohë që ai ka marrë përsipër përgjegjësi, a i ka luajtur një rol të caktuar, një rol të caktuar që besoj se ja kalon shumë aktorëve të tjerë në histori që sot mund të përmenden dhe pozitivisht dhe mund të, le të themi, mund të referohemi në përbëmat e veta.
Sigurisht, Esat Pasha, të paktën në atë bindjen tonë, pse jo dhe komunitare, ka qenë një burr i fortë, një burr që i ka dalë për zot punëve. Dhe sigurisht, ai që i del për zot punëve, merr përsipër përgjegjësi dhe është në gjykim. Hera herës mund edhe të ketë zgjidh gabim ose me dritë hijet e veta, sikurse edhe e than para folësit, dhe unë jam shumë i bindur që jo vetëm Esati, po çdo edhe figura më patriotike, po ti futesh ta trajtosh, do të gjesh ca hije, sepse njeriu është politikanët. Po sepse është çemi e gjatë. Po mund ta bëjmë më konkrete kush janë ato fakte që në këndvështrimin tuaj nuk qëndrojnë për Esat Pashtoptanin. Shiko, unë për veten time kam ardhur këtu në këtë dimension për të cilë një frym tjetër, një frym jashtë fakteve historike, sepse unë nuk mund përballem me historinë sepse normalisht vet kam ndjehur kam vite që figura të tilla ngjarjet historike mundohen të sjell në pa në syun e specialistëve, historianëve, akademikëve për t'i trajtuar më mirë dhe mund të thotë referuar dhe historianëve patjetër. Duke menduar që kontributi jon si qytetar dhe si shoqat Tiranë është pikërisht këtu për ta sjellë në vëmendje. Jam bërë disa simpozium, jam bërë disa takime për figurën e Esatit dhe për familjen Toptanës dhe për fat duke goditë Esat Pashën janë bërë dy dëmet më dha për gjykimin tim. Një dëm i madh është dëm kombëtar, sepse fund fare ti baltos anatemon, stigmatizon një njeri që i cili nuk mund të jetë krejt i zi, nuk na lejon edhe dialektika, se ne gjithë jemi njerëz të mësuar dhe të edukuar. Si mundet, nuk kanë dialektikë që njëri të jetë vetëm i zi, tjetri të jetë vetëm i bardh. Pra kjo është nga pikpamja kombëtare. Dhe kujt ja bëjmë të keqen? Ja bëjmë vetes tonë, shqiptarëve. Ka dhe një tjetër, një dëm tjetër, që unë e shoh në këndvështrimin, le të themi, komunitar të Tiranës. Duke i ra fort Esat Pashës, duke qujt atë gurin e themelit të keqes së këtij kombi, mbi të është ngritur një ngrehin, krejtësisht fake, të kuptohemi, për të qiat, në radhë parë ka vujt familja e tij, Toptanasit, janë përmend, por me shumë rezerva, sepse çfarë mund të ishte Murati, çfarë mund të ishte Abdiu, çfarë mund të ishin Toptanasit e tjerë me kontribute patriotike, kur keni një Esat në shtëpi. Dhe ne, normalisht, si vend i vogël që jemi, me gjithë këtë propagandë 50 vjeçare, që për fat keq vijon edhe sot e kësaj dite, të shohësh politikanët e lartë, janë atë mënyrë njëri tjetrit, i e bosi Esat Pasha, vetëm Shqipëri mund shifet këtu. Pra, i kanë ra familjes Toptani, po mbas familjes Toptani, ku është gjithë qëllimi, ku ka qenë qëllimi në këndvështrimin tim, për të minimizu rolin patriotik të Tiranës dhe të familjeve të mëdha, dyrëve të mëdha, në gjithë proceset patriotike, pra, deri në vitet 20-25-30. Mirë, nuk kuptohet shumë ky qëllimi i vazhdueshëm për të ulur një figurë, do të thënë, në kaq shumë vite. Figura, kur godet figurën qendrore, këta të tjerët ulen me 5 gradë më poshtë, me 10 fish, me 20 fish më poshtë. Ja, që të përfshim pak edhe dy të ftuarit të tjerë që kemi lidhje. Auron, si e ke parë si figurë, sa qëndrojnë komentet e të ftuarve në studio, si pas teje, si pas vendimit tënë në ata analizën që ti bënë? Shiko, parë njëmi pjesë nga Bostoni, e dyta, ajo që thoshtë e Zotin Dervishi që parë për rishikimin i sotës shqiptare, është një, mendojnë është një mendim i sakë, por është një përpjekje cile bëhet dhe një farë mënyre pak më institucionalisht. Për shembull, t'jap një shembull, vite për parë kur unë shkoja vetëm në arkivin e Washingtonit për të marrë dokumenta nga Shqipëria, unë isha i vetëm person që isha vetëm, ndërkohë kishte grupe të tëra studiusish nga Japonia, nga Finlanda, nga Franca, të cilët vinin institucionalisht, pra të mbështetur nga qeveritë e tyre, për të marrë dokumentacionin në arkivin amerikan, sigurisht dhe për të shkruar apo rishikuar çështjet ndryshme të historisë së tyre. Pra këto gjëra bëhen në mënyrë institucionale. Dhe si thua, të organizuar me gjithë përpjekjet dashamirëse të gjithë ne që jemi sot në këtë emision, sigurisht vjen edhe diletantizëm. Pra nuk rigjykohet historia shqiptare apo figurat caktuara si Esat Pasha me dashamirësi, sepse është nga zona e Tiranës, apo zona e Tepelenës, etj. Pra duhet parë bazuar në dokumentacionin që ekziston të kohës. Është e vështirë, dhe jam shumë dakord me paraforcit që është e vështirë të gjykosh njerëzit
Bardhezi dhe historia nuk gjykon Bardhezi, nuk gjykon. Gjykon bazë të akteve politike që ata kanë kryer gjatë periudhës që kanë funksionuar. Dhe atje është, si thua, është pjesa historike që njerëzit pra brezat më vonë lexojnë. Dhe po të shikosh e sa të pashëm. Për shembull, një nga paraforësit thoshte që ai ishte mbrojtës i Shkodrës. Në fakt, vëzhgusit e huaj që kanë qenë në Shkodër në atë kohë, flasin qartë, pra vëzhgusit e huaj, apo dëshmitarët e huaj, jo shqiptarë që kanë qenë në atë kohë, flasin qartë që Esat Pasha e dorëzoi Shkodrën. Pastaj, për ta argumentuar si pse e qysh e tjere tjere, a e paguar në Malazezet apo jo, dhe të marrë dhe e shikuar dokumentat Sioni më isa nga Malizi, pra a kanë marrë para për atë punë apo jo? Duhet parë. Po ka patur historian po. Do të Shkodra në fakt historik, nuk ka në gjithre. Shkodra u dorëzua. Më fal, jo, më fal se më fal. Mund të vazhdojmë pak të pret. Po. Pra, Shkodrën e dorëzoi. Vrasin që i bëri komandantit të garnizonit të Shkodrës është e mirë dokumentuar nga dëshmitarët shqiptarë të asaj kohe. Jo. Për shembull, Erosi thotë që nuk është kështu. Jo. Mirë, dakor, mundet nuk po bëj argument, po flas për fakt. Një fakt që për shembull. Për shembull, po ja më lexo kujtimet e Mustafa Krujës. Po Mustafa i ka qenë shikom, mos flasim për Mustafaj. Mustafaj ka qenë ai që ka organizuar shumë vrasje në Shqipëri. Ka qenë antikomtar. Okej, e kuptoj. A po tash më fal. Unë nuk është figurë Mustafaj e besueshme. Ai nuk dua të ndërhyj të vazhdoj. Mustafaj arriti për interes, ndëroi dhe fen e mos të hyj në këto gjëra po. Që Mustafaj nuk është figurë e besueshme. Po mi pra në rregull. Mustafaj ka qenë të vazhdoj figurën. Ja, ta dëgjojmë Auronin deri në fund edhe që ti marrim një mendim edhe zotit Sadikaj. Të lutem më lejo të mbaroj se unë nuk po bëj replikë me juve dhe se kush është Mustafaj ka qenë kryeministri i Shqipërisë. Dhe po e cilsoj, po e mfalni, citoj kujtimet e tij që janë të panjohura, pak a shumë, për dijenin tuaj se nuk e di kush është zotria, Mustafaj ka qenë nipi i njeriu më të besuar të Ganit Toptani, pra vllajt e Esatit, i cili gjiu i fajes, i cili vajti në Stambol dhe i mori hakun Ganit Toptani, pra vrau djalin e kryeministrit të Turqisë për Ganiun. Por është tjetër historia. Po, pra. Pra Mustafaj është njeriu i besuar i familjes Toptani, ose ka qenë njeriu i besuar. Pra Mustafaj thotë që ai e vrau kryetarin e garnizonit. Kemi një sër vëzhgusi të tjerë të huaj që janë që Esati sigurisht i politikanë kohës ishte përfshirë në intriga të ndryshme në çështjen e Prinzvitit. Dhe një nga njerëzit që mendohet që ka luajtur një rol për largimin e Prinzvitit ka qenë Esat Pasha. Ju e dini shumë mirë që oficerët holandez të forcës ndërkombëtare rrethuan në shtëpi, morën, arrestuan etj. Etj. Dhe me ndërhyrje italiane ai iku. Esati ka qenë njeriu i cili hapi rrugën për ushtrin serbe që kalonte nëpërmjet Shqipërisë. Pra, e hapi rrugën? E hapi rrugën? Jo, duhet të sqaruar. Shiko, ajo që një marrëveshje midis dy grupe, pa jo mos. Të lutem, mund të mbaroj? Dakor, po do bëjmë dhe pak diskutim, Aurona. Shiko, ato që në dy bloqe, si që në luftën e parë botërore që dhe në luftën e dytë, aleatët dhe kundësh, po nuk mund të thuash. Po një pyetje zotëri, si e keni emrin ose si ju? Hoxha, Eros Hoxha. Okej. Është koleksionist dhe studiues. Më fal. Kush Varrosu thotë? Kush Varrosu thotë? Në Francë është varrosur, ta shpjegoj edhe në Francë. Janë varrezat për ushtarë të rënë në luftën e parë botërore për aleatët që kanë qenë aleat me francezët. Nuk është të lutem. Ska rëndësi, e ka varrosur shteti francez. E di çat ku do të dalësh, do të dalësh e kanë varrosur serbët. Jo, s'është e vërtetë. Është varrosur në varrezat francez, siç janë varrezat e ushtarëve gjerman te kodrat e liçenit, siç janë ne kemi për britanikët dhe në Francë janë varrezat për në cilën parcel? Në cilën parcel? Parcela ku i ka varrosur shteti francez? Në cilën parcel pra? Nuk e di, nuk kam qenë ta vizitoj. Po është në parcelën e ushtarëve serbë. Ushtarëve serbë. Atje do të dali, po nuk është gjë, po nuk, po jo, jo, nuk është problemi atje. Po çfarë tregon kjo? Ku do të dalësh? Çfarë tregon kjo? Ka lidhje, nuk e ka. Edhe një herë, lutem. Është va.
arrosur në parcelën e ushtarakëve serb. Po, është fakt apo jo? Po, dhe çfarë tregon ky fakt sipas teje? Dakor, po pse po e thekson? Çfarë tregon ky fakt sipas teje? Un po jap një fakt, sepse ju thash që zoti Esad Pasha hapi rrugën për ushtrin serbe gjatë thyrjes së tyre nga Austro-Hungarezët, biles në shpinën e tij në rrethinat e Durrësit, ka qëndruar princi kurorës serb, ka qëndruar ka dhe foto me të. Dhe Esadi ka luajtur një rol të rëndësishëm për hapin e rrugës së ushtrisë serbe, ku edhe është paguar, sepse ka dokumenta që qeveria serbe e pagoi, dhe ai pagoi disa nga krerët malësor të veriut të tjerë tjerë për të hapur rrugën. Pra, Esadi ka qenë mbahet si një person i cili kishte marrëdhënie shumë të mira me serbët. Pra, po thua që ka fakte që shiti shkodrën. Ç'a lidhje janë? Janë marrëdhënie. Po thua ka fakte që shiti shkodrën. Po, përderisa të them që ka marrë shumë para. Kjo është një histori tjetër, mos ngatroni. Me këtë që thotë Auroni, është tjetër histori. Ona akoma denigrim. Është tjetër. Kjo është ushtria e Europës së Fundit. Bëni një sekond, se nuk janë të gjithë historianë, publiku i përgjithshëm. Kjo është një histori e tillë. Një sekond. Jo, një sekond, dëgjojmë pak dervishin tare. Një sekond. Kjo është histori tjetër. Ushtria serbe e thyer nga austriakët. Me mira ushtar, kërkojnë të strehohen në Shqipëri, nuk kërkojnë të as të sulmojnë Shqipërin, paka shumë është një gjest humanitar që është vlerësuar në atë kohë. Kjo gjest. Okay. Prandaj, kemi kujdes kur flasim, si kur ky i bëri këtë. Jo, dakor, si do i vëjë se çdo. Me të drejtë, as ne nuk kemi nuk ka sulmuar Shqipërin, nuk ka bëjmë kushtuar Shqipërin. Tregojmë ngrim sot bukë, e kuptoj, mos të vdisnin. Isha dika, ti marrim një mendim, ti marrim një mendim. Ndjesë. Mua nuk më latë të mbaroj, apo jo? Auron, po mirë, mos ta prezentojmë dhe të ftuarin e tjetër, mos t'jap një mendim. Si do një, jeni moderatori, t'jeshtë po fisja dhe të ndërpret, përndaj. Po tani nuk të ndërpremi dhe dy argumenta, do përfshihesh prapë në bised, ke 7 minuta që fletë, ma beso, tani ti respektojmë që të gjithë. Zoti Sadikaj, ju si studiue, si e shikoni këtë figurë, nuk ju morëm do t'i mendim. Po figura së pak, është shumë, kanë atomuar rrëfis muniste, aktë rrëmës politike dhe metodologisë marxist. Jo vetë figurës ato pa... Ndjes, keni probleme me internetin, nëse mundeni ta konfirmojmë dhe njëherë me regjin. Po? Figurë e kërës. Okay. Ju urgojmë pjesë, po do ta rregullojmë. Atë që donte thoshte edhe zoti Sadiku, po atë që tha zoti Tare për Esatin, edhe për Shkodrën. Ka qenë Esat Toptani ai që ka mbajtur me bukë popullin e Shkodrës, sepse Shkodra u rrethua, u lan pa njerëzit po vdisin. Ka qenë ai që ka ushqyer klerikët, sidomos ato motra stigmata që ishin dhe ato ishin në gjendje shumë të keqe, nuk ishte vetëm popullësia, ishte gjithë zona aty. Po mos sa harojmë, duhet i them zotitare, kanë qënë malësorët e zonës së Shalës, që u bashkuan bashkë me serbo-malazezët dhe sulmuan, kanë këthyër dy herë betejen. Ata ishin shqiptarë, këthyën betejen, da një qarë mund të themi për këtë... E kemi lidhje dhe njëherë Gjaferit. Unë e kam studuar periudën historike nga vitin 1878-1928 dhe kam botuar një libër për rolin e elitës politike. Figura sa të panë të shenjë nga figura kryesore të asaj periudët, periudës 1903-1920, por figura sa të panë në njohet për së pari në si komandant të vilajet i gjandarmërisit e të djanimës. Një e si njeri drejt, si njeri brojtës i shqiptarëve dhe i vlerë që ditë në nga palilu i... E dyta, po e sa do tani në njoj si deparament vitin 1908-1910. Që që kur atë tore në të dinjitoze atë parlamenti dhe e kam më thënë dhe të tjerë. Ka qenë anti-qeverisë u shtatë të kohë. Ka qenë një nga organizatorët e kërëngritjes të Shqipërisë, kërëngritjes të klasin e Shqipërisë, dhe pjesëmarës të mbetin që u bërë në lajtë taksit. Ka qenë mbrojtës Shkodrës, mbrojtësi më lejojnë të punë se për më të përpore e të të dhe të për dokumenta, të kanë dokumenta. Zoti Sadikaj,
Jo, i shojmë dokumentat, por kemi një problem me audion dhe do të tendojmë një tjetër mënyrë që t'ju dëgjojmë më mirë. Të pak do t'ju fusim me telefon. Po, sepse nësë nuk ju dëgjojmë, nuk kemi do të mundësin as t'ju pyesim edhe të marim argumentat e duhur. Po, unë do të thosha, mund të fokusohemi pak të disa fakte konkrete. Pra, një nga arsyet pse u cilësua tratar, ishte pikrisht dorëzimi apo shitja e Shkodrës. Po them... Shko, dorëzimi i Shkodrës është fakt historik. Dorëzoi apo e shiti? Ja, pra, kush problemi te shitja te zimne? Po them, problemi është nuk ka një fakt historik apo tjetër. Pra dorëzimi është fakt. Nuk ka asnjë dokument historik. Shitja është hipotezë. Dorëzimi është bërë në kushtet që dhe të huaj që kanë mbajtur ditar aty, ditë pas dite. E kanë thënë që të mbahej edhe një orë Shkodra, do t'i dezertonin të gjithë forcat dhe kushtet që do vinte për dorëzimin nuk i vinte dot ato gjuri. E kuptoni, e kanë bajtë deri në fillin e fundit. Të thonë të gjithë ata që kanë bajtë dhe kanë publikuar më mbrapa ato librat, kanë memorjet e tyre të tjera të tjera. Historia e huaj. Nuk ka asnjë moment të vetëm që të vërtetohet që ai ka marrë lek për këtë punë. Se po të kishte marrë lek. Atë pse u akuzua? Ka një fakt në Shkodrës atë. Malazez ne morën qytetin dhe mbushën këta me ashtu që ti na ke rezistuar ne si armiku më i madh dhe më i betuar joni. Ti na ke marrë shpirtin dhe ti për këtë të vlerësojmë që ishte vërtet dinjitoz si kundërshtar. Nëse... Po ta kishin paguar do i kishin dhënë këto fjalë, po pyeson. Është qartë, po nëse nuk ka asnjë fakt që e konfirmon këtë gjë, pse u akuzua ky njeri për shitjen e Shkodrës atë? Po pra pasi u evrau, Amir Rustemi filloi u hodh balt pafund për këtë. Deri dje ishte mbrojtësi i Shkodrës. Ishte bazuar diku apo ishte thjesht një hipotezë e sajuar? Hipotezë sajuar. Si që thjesht një hipotezë sajuar. Në dokument nuk ka dalë asnjë dëshmi saktë që të thojë që ky e shiti Shkodrën. Qartë. Kjo është tani një dokument që ne kemi, që vërteton shumë gjëra. Ky është dokument. Në vitin 1953, komunistët marrin në pyetje Xhemal Naipin, kryetarin e parë të Parlamentit Shqiptar. Kryetari i parë i Parlamentit Shqiptar merret në pyetje 1953-shin, si këto që ishin ish dikushët që i kishte përmbysen veri dhe tani ishin këto që erdhën nga mali dhe do bënin pushtek. Dhe ky njeri ka konfirmuar dhe kjo është e shkruar dhe është dokument zyrtar, ka konfirmuar që për të vrarë në Paris Amir Rustemi ka marrë pare, është paguar nga qeveria, e asaj kohë nga njerëzit, kishte qeveri, si jam i zotë, ta them tani, po janë disa personaje, Ahmed Zogu, janë Elbasan Lind, këto Biçakçin të Elbasan Lind, edhe një tjetër, që së më vjen emri, që ka marrë lekët, dhe ka bërë një ratë mund, dhe jo nuk kaqë. Po është mirë me nduar se si, kur të kapet, si do e bëjnë. Pra, ky njeri do e vrasë dhe do kapë. Por vetëm ky rrëfim, është mirë menduar, vetëm ky rrëfim, vetëm ky rrëfim është fakti ku mbështetet. Po, dhe kjo ty të shkatëron të gjithë historinë për të dy këto personazhe. Prandaj them që historia duhet shkruar përmes dokumenteve, fakteve, dëshmive dhe të tjera dhe pa mbajtur qëndrim. Pa mbajtur qëndrim. Kur ka dalë ky material? Ky material është në arkivat tona. Ka të ngjarë, unë e gjej shumë shpejt. Qartë, po është të njohur nga historianët kohët e fundit, pavarësisht se ka vazhduar. Nga historian që punojnë dhe që e ngrysin ditën në për arkiva është i njohur si dokument. Nga historian që rinat jam atan, kanë marrë ato dogmat e Enver Hoxhës dhe i bjen tamtamit një lojë si kohën e Enver Hoxhës, nuk e njohin. Qartë, profesorin e kemi në lidhje telefonike, profesor... Profesor Gjaferi? Po, ndjesë se nuk e patëm do të mundësim, po zdonim të ndërprisni mendimin tuaj. Po, listonit një sër elementësh ose le themi pozicionin që ka patur edhe Esat Toptani ndër vite. Ju e shihni si një figurë që i ka dhënë, pra është pjesë e historisë dhe duhet shkruar në histori për të pro dhe kundër ato argumenta sipas mendimit tuaj. Ju si e shikoni? Gjitha dokumentat që janë në arkivin e shtetit, gjitha dokumentat që janë në arkivin e shtetit, a më gjoni rrëtën? Po, po, me ju jemi. Të gjitha dokumentat që janë në arkivin e shtetit, në fondin e Esat Toptanit, në fondin e Ismail Qemalit, në fondin 125 të qeverisë Vlorës, në fondin e Ministrisë Punët Jashme të Atun nga Italia, në Ministrinë Jashme të Atun nga, në Ministrisë Jashme Francesë, e gjitha të tjera, rezulton se në vitin 1903 dhe 1920, kur vra e Esat Pashë Toptani, figura madhore komunistare. Është figurë që nuk ka... Pra i referohen si figura madhore e kombit shqiptar. Përsëris dhe njërë, jo vetëm e Shqipërisë, por e kombit shqiptar.
Unë këtu kam një dokument, që është në arkivin e tij, dokumenti numër 2609, fraksion 443, 30 prill 1913. Është i konsulit, konsulita, ose më dhe fati, jam atopit të Italisë në Stambol, në disë fjerave. Thotë, kur në shpodër, kur fuqitë e përdanë e përna autokinë e prisë, do me thëmë në dhjetor të 13-12, disa ditë mas fatë të vakizë. Profesor, për... Po. Ndjes, e kuptoj ju listoni një sër elementësh edhe mënyrën se si referohen ndërkombëtarët. Megjithatë, për të kapur pak me argumentin e Auronit. Auronit pyetja apo aty ku ngulte këmbi ishte parcela ku ishte varrosur, nuk ka lidhje. Okej, takoj. Atë. Në vitin si nuk ka lidhje. Po mirë, pra argumentoje Auron me profesorin. Po atë pra po pyesi Erosin. Po nuk ma le pra. Po ergo pa të më tani. Në kur qeveria e vitit dështoi Alfred Rothschild takoi në Londër atatorin imperial të Italisë. Dhe prishi aliant Italisë me Austro-Ungari dhe roqi Italinë në anën e në Angri dhe Rëfësë. Profesor, nuk ka një shkëputje dhe e kemi të pamundur që... Nuk e di. Ndjes, Auron, nuk e di në... Mund të vazhdosh tashmë mendimin tënde dhe argumentat e tu në lidhje me këtë figurë. Jo, doja të citoja kujtimet e Syria Bej Vlorës, që ka qenë kunati i Esatit dhe babai i Ekrem Bej Vlorës, i cili thotë, Esat Pasha, mori nga qeveria e Malit të Zi 7.000 lira me dorën e qifutit vjenes të Betlehemit. 7.000 lira? 7.000 lira turke, thot, mori në me dorën e qifutit të Betlehemit, të vjene, në vjen. Dhe, do është, Syria Bej Vlora, i personalitet i arzakonshëm, deputet... Për çfarë mori të vara? Për dorëzimin e Shkodrës, pra. Për dorëzimin e Shkodrës, pra ky... Pa në i tra sanksiona, si i tha, lafe, si që lafe më një dhe lafe atërë, Konton bankare nuk e ka shkruar kuna... Po këto janë, shiko, pasi vdikje Esatit, dolën shumë edhe folën e emërte Esatit, kupton për interesat e tyre, po... Se nga Veo i ka shkruar... Syria Bejo ka vdekur para Esatit, më duket, që nuk është i ka shkruar në basë Esatit. Shiko. Të lutem tani, sa po diskutuam që nuk bëhet historia me diletantizëm, por bëhet me dokumenta, me kujnit të dëshmitarve, e tjerë. Tani, në qofë që kunati... Ka qënë dëshmitar kunati ti, kur janë paguar... Shiko, Auron, ne... Shiko, figura e Esatit është figura me denigruar, për interesat e tyre, po sigurisht a ju denigruar pasi u vra. Është tjetër gjë. Se para se të vritej, për çdo hallë që kishte Shqipëria, të paktën ushtarak, ndim Esatit i kërkoi. Jo, ndesha të thyë zotin tare. A dalloni ju një akt pozitiv të Esat Toptanit gjatë gjithë historisë ekzistent? Vetëm një. Vetëm si një akt, një. Sa po ta thoja. Esat Pasha, për çudin, habin e tjere, po që është fakt historik, ishte i vetmi shqiptar, politikan shqiptar, i cili mbas luftës parë botërore, ishte në krahun e fitimtarve. Pra, pati në hatin e dur politike, që ishte mori pjesë në betejat e Selanikut, me frontin e me armatën e Orientit, në biles patet dhe një pritje të jashtëzakonshme nga gjenerat Serailin në Selanik, në hyrën e ti me 500 trupa që erdi nga Shqipëria. Pra, pati një nuhatje jashtëzakonisht pozitive, shumë interesante, ushtarake e tjerë që doli fitues, pra doli në krahët e aleatëve, siç doli Enver Hoxha në krahët e aleatëve luftën e dytë botërore, edhe Esati doli në krahët e aleatëve në luftën e parë botërore. Pra kjo ishte një veprim jashtëzakonisht shumë interesante ti. Por të lutem, shikoj se është problemi. Pse e kanë dënuar Esatin bashkosit e ti, sepse ne shumë gjëra e dim nga bashkosit e ti, jo nga ne, apo jo.
E kanë dënuar sepse Esati për miopinë e tij politike apo për realitetin shqiptar, të nuk mund ta shpjegoj dot. Ishte kërkonte të ishte sundimtar i Shqipërisë mesme. Pra, mendonte që jugu dhe veriu mund t'i jepeshin fqinjve dhe të mbante Shqipërinë e mesme. Dhe ka pasur Esatet e del në disa nga dokumentacionet. Po se ka pas, nuk e ka pas në dorë Esati, asta maj Shqipërinë e jugut, asta fali, sepse ishin sundimtar tjerë. Esati ishte sundues vetëm i Shqipërisë mesme, vetëm për aty mund të ishte garant. Jam dakord me ty, Pikisht. Në këtë koncept. Jam dakord që Esati nuk e kishte në dorë as jugun as veriun. Absolutisht jo. Se s'kisha aq fuqi. E manaxhonin të tjerë të gjë. Jam 100% dakord me ty. Por Esati kërkonte, si thua, të ruante sundimin e tij në Shqipërinë e mesme, pa bërë përpjekje për jugun dhe veriun. Dhe ky ka qenë një nga handikapet e mëdha të Esatit gjatë periudhës së tij politike. Kjo e dalë nga dëshmitarët dhe njerëzit e tjerë për qartë ti. Si që është, si që lexova më parë, punati ti Syra Bejvlora. Po, me që dervishin do të shtoj, diçka. Ja, këtu edhe pas taj mund të ashtosh prapa. Po, ja dhe një gjë pozitive, me që më pjedis do të rrje, një pozitive. Esati, për shumë, ishte një, parë se ishte edukimin e kishte edukim më shtaraka, por ishte, me sa duket, një njëri e cilë e përqende shumë jetën në Francë, dhe do shta e dini apo jo, po në atë koka pasu edhe një parfum me emrin Topkani. E cilë u bëhë jemi duke folur prap, i miri, keq, tradhtar, hero, jemi prap në këto linja dhe nuk është mirë. Nuk është mirë. Ajo që donim, ajo që duhet të marri pak më shumë dritë është e Dorzoj apo e Shkodrën? E Shiti apo e Shkodrën? Kjo duhet marri. Mos të arrojnë... Ju me ndoni që kjo duhet marrë tesh. Jemi një periudhë kohore, kur edhe Janina është e rrethuar. Edhe Shkodra është e rrethuar. Se cili nga fqinjit donte, në ato moment historik ju kërido atyre, të namerte, atë që kishin ata synim grekët e kanë akoma. Dhe Shkodrën e kemi dhe Janinës e kemi. Që këtu duhet të fillojmë të argumentojmë. Qartë. Ka historian që thonë, që Esati e mbrojti Shkodrën për te i vendimit që morën fuqit e mdhaj që Shkodrën të jebet shqiptarë. 2-3 muaj më mbrapa. Një muaj të pak tënë. Edhe një muaj tjetër e mbrojti. U morë vendimi dhe një muaj. Ka nikur 18 ditë më mbrapa malazezit në Shkodrën. Grisni, në nderën ju tha Europa, që rauni, është e shqiptarëve. Këtu duhet parë mua beti, këtu duhet studuar gjërat. Për këtu vlen nuhatja politike e Esat Pashës, pra ajo cilësi që ju zotitare përmëndët, këtu nuk pas ka qenë, nuk pas ka qenë, i pas ka vyër pra Shqipëris, kjo nuhatja politike e këti luftarako, e këti generali. Pra përndaj nuk duhet pa barë dhe zi, dhe më thonë, ka pas në hatje... Po pse, jo qartë pas, po gjdo figur ka luhatje dhe saj, nuk mundemi do të që... Për dalë nga barë dhe zi. Por nuk e kuptoj, Auron, edhe Ferdinand... Oke, edhe në këtë bised, dilema apo ajo qëfar duhet zbuluar është nëse Shiti apo jo Shkodrën? Më po, produkti, nuk e përre Shiti nëse Shiti, strategjin politike të ti... A duhet të vlerësojnë, a duhet ndoshta të shojnë pak në imësisht? Atere, për mua, çdo personalitet politik i kohës që ka kaluar, apo e sot i cili do gjykojnë nga brezat që do të gjykojnë, nuk mund të gjykojnë si gjykojnë tradicionalisht në shqiptarët, i miri, i keqi, është me muas, është kundër meje. Çdo personalitet që jep kontributin në historinë shqiptare, ka drejt jetë vetë. Po pa tjetër. Pra, ka drejt jetë vetë, pra nuk mund të themi i miri, i keqë, e tjerë, e tjerë. Esati ka qënë produkt i kohës të ti, që ka jetuar, i ambiceve të tia politike, ka qënë ushtarak e zoti, për shumë... O, mund të ndërtojmë dhe në shërbim apo jo të vëndit, që të kuptojmë Esatin, që të kuptojmë sepse jam në linjën e Auronit. Që të kuptojmë Esatin, unë ju sjell pak në aktualitet, kemi tre partitë mëdha politike në Shqipëri, se cili nga drejtuesit e këtyre, po thuaj ka si parti familjare, e keni vënëre? I drejton si parti familjare. Pra e njëta nga ka ardhë, nga kohë Esatin, nga kohë Ismail Qemali, nga kohë e këtyre, nga ka ardhë kjo histori. Pra Esati mendonte se ai duhet ishte i pari Shqipërisë, dhe për balë kësa gjë, ai... ishte kundër, kushdo që ti dilte, kushdo e ka patur në shqirën të amërë i këtë, nuk e vazhdojnë të nga mundoj si komë, nuk është problemi që të kuptojmë Esatin atë kohë, Esatin nuk do të vlaqët
Vajti u bashkua me Ismail Qemalin, e bëri dhe ministër brendshëm, dhe prap nuk e gjeti se nuk e duronte dot atë njeriu, dot e ishte vet. Ja kjo na ndodhte tani sot e kësaj dite. Kjo është historia jonë, shqiptarëve, ç'të bëjmë? Mentaliteti, kultura, nuk kemi se ç'i bëjmë. Po unë dua të kuptoj edhe pak, pse sot është eshtrat e tij janë aty ku ndoshta u ndale dhe Auroni, pikërisht në parcelën e ushtarëve serb. Po pra e bëri zotëria një shpjegim. Ne shqipe ta bëjmë avë shpjegimin, thashë. Ka ne 2 vjet kanë niti balsamos për të kthyer në Shqipëri, po tregoje tamam ngjarjen, thuaj ngjarjen. Jo, përveç asaj ti bie shkurt të paktën ti shpjegoj se njerëzit thon shumë njerëz se këta e përdorin, i kanë varros atje sepse ka qenë serba, dijon çfarë. Ka qenë aleat. Shteti francez. Të gjithë ushtarakët që ishin aleat me shtetin francez, kanë qenë italianët e shtetet tjera, kush kishte vdekur në teritorin francez, ai varrosi aty në parcelat e të rënë, ushtarakët e rënë për luftën e parë botërore. Tani, ndërkohë që shteti shqiptar nuk mund t'i sjellë eshtrat, t'i marri dhe t'i sjellë t'i varrosi në teritorin shqiptar, ato atje do rinë. Pavarësisht se janë varrosur në një parcel ku janë ushtarët serb, sepse pra, nuk mund të dot shteti që t'i marrë. Po, mund t'i marim shteti, si që ka marrë eshtrat e tjerve, mund t'i kërkoj dhe eshtrat e satoptani, t'i sili. Po këtu është problemi se këtu a i cilësohet akoma si trathar. Ne duhet të regulojmë njërë mardhënjet me njerëzit, me opinionin publik, kush ka qenë e satoptani. Eros, ne kemi bërë dhe një pyetje atërë kur diskutonim, a mundet do që të, me që e hapi edhe dervishi, a mundet mine do që të rishkruajmë historin me historian që vazhdojnë akoma, që t'jenë pjese akademis, pjese e shkrimit të historisë, analizave të historisë që mund të bëhen pikërisht edhe nga po pjese politikës struktur, edhe pjese politikës, po patjetër, pra patjetër. Nuk e dorë nga ndikimi mbi historianët e mbi shkrimin e historisë, është shumë vështirë që ne historinë ta shkrujmë siç duhet. Ka përpjekje shumë pozitive dhe un mund të përmend këtu tashi njerëz të nderuar që morin përsipërta me që ngacmohet, ta duhet të rishkruhet, duhet të shkruhet, duhet të shkruhet, të shkruhet nga e para. Por duhet mundet të bëhet jemi aktualisht nga këta historian që dikur kam pas shkruar. Un jam 50 vjeç. Jam aktualisht kur lexoj gjëra të reja, aktualisht ndihem që un sot e kësaj dite informacionin historik në mendjen time e kam të ndikuar nga edhe deformuar nga kohën verore. E kuptoj. Ja të jap një shembull krejt që askush do ta kuptoj dot. Një shembull. Nuk është rëndom, është shembull historik. Okej. Në vitet 42 apo 43, nuk jam i sakt, në Berat u bë një pakt midis gjermanëve, ballistëve dhe partizanëve. Pakt mos sulmimi diçka e tillë. Dhe u quhet kompromisi i Beratit. Kështu njihet në histori. Nuk njihet në histori zyrtare. Njëhet nëpër dokumenta historike dhe në ngjarje të tjera. Me një fjalë, në një kafene mund të gjehet tre tavolina, një ulur gjermanët që pinin bira, një ulur ballistët dhe një ulur partizanët. Interesante. E ku është kjo lufta e madhe që ishte doni njëri tjetrin e që vritje vrisni me gjermanët? Kam dhe unë dokumente dhe për këtë që ta vëmë në histori, diku kur ka qenë vitet 50, mos gaboj, ministri i arsimit, Kareman Ylli, është goditur, pra ju gjetë qasme në dokumenta që ky ishte pjesë e kompromisit Beratit dhe hoqën e ministër arsimi dhe çmës vës ministër. Pra, kjo është e vendosur në histori, është thjesht të vije nga periudha e Enver Hoxhës dhe të vazhdoje deri sot. Me atë çfarë na është dhënë, kur unë e dëgjoj këtë gjë, them jo, sot unë akoma në mendjen time nuk di çfarë ka ndodhur në Shqipëri gjatë luftës së dytë botërore. Kemi shumë për diskutuar. Sa herë që hapim temat e historisë, Auron, faleminderit që ishe me ne. Faleminderit juve. Eros, faleminderit, zotit Afaj, faleminderit, faleminderit shumë, Ferdinand. Në ndërkohë, do të mbyllim edhe profesorin Gjaferin, Gjafer Sadikaj, ne falenderojmë që e kishim, me gjithse nuk patëm do të mundësi për shkakt problemeve me internetin, për të ndalur më shumë detaje. Do të ndalimit e një piktore shqiptare pas pak, që vlerësohet me një çmim të parë në Angli. Shkojmë publicitet, historia, merë gjithmon kohë, edhe kemi kaluar dyherë kohën televizive për këtë hapsirë, me gjithatë rikthemi pas pak me një personazh.